Kjo fe nuk ka vend për dembela. Kjo fe nuk ka vend për njerëzi pa qëllim. Kjo fe nuk ka vend vetveten e vet për njerëzi pa projekte. Mirëpo, kjo fe nuk ka vend për dembela. Kjo është fe e lëvizjes, e aktivitetit, e angazhimit, e lodhjes, po. Edhe me u knaq tu u lodh, veç te musliman ka, lodhet edhe knaqet tu u lodh. Jo si na, pak me punu pak ma shumë, vallaj u lodha, uf. Edhe çka dhe fmijt e tonë i kena bo njëjtë dembela, qështu. Janë bo krejt si na, edhe ma të këqij se na, bila. U tut me angazhu dy tre angazhime me dhon, vallai më lodhët më të ket. Kadal o burrë, s'është kjo kurgjo. Të nëse ja keni jetës, çfarë të lodhme? Je tu punu aq sa mundesh, aq sa mund sa duron. Do të trupi jot edhe edhe gjendja jote psikofizike, kurgjo më shumë se kjo s'je tu u lodh. Ama të mësohemi, të punojmë, të angazhohemi dhe pastaj çka të kënaqemi me këtë angazhimin tonë që e bëjmë, se fundi fundit Allahu na shpërblen, po edhe jeta jonë, jeta jonë bohet e begatshme, edhe pushim ka. Këtë kena me vdek, në vorr kena me hi, kena me prit ditën e kiametit. Ke me nejt sa dush aty. S'ki çka bën. Andaj sot ki mundësi me punue. Nesër kemi pas, kemi qenë ihtijaq që thot populli, kemi pas nevojë për një grimcë të vogël punëve të mira që ki mujt me i bo, e s'i ki bo. E ki me kajt, e gjak kanë me të rrjedh syt, prej dëshirës m'u kthy prapë në dynja me bo një punë të mirë s'ki me mujt. Sot ki mundësi me bo. Sot shfrytëzoje. Sot shfrytëzoje maksimalisht edhe jepe mundin tand. Edhe lodhu me punë të mira, edhe kurrë mos thuj se hala deri kur më. Të vazhdojmë na me adhurim të Allahut xhel xhelal dhe me punë të mira. Aq sa Allahu na jep jetë edhe ymër dhe aq sa jep na jep neve fuqi dhe energji që nesër kur shkojmë te Allahu mos themi kurrë ah me u pas kthy edhe një herë në dynja sepse krejt punët e mira të mundshme i kemi bë dhe jemi angazhu për to.